Aksesi në furnizimin me ujë të pijshëm në Durrës dhe impakti drejt për drejt në jetën e grave dhe komunitetit në tërsi. Ishte kjo tema e aktivitetit të zhvilluar në kuadër të programit Seniora dhe rjetit të shërbimeve mjedisore, qëndra për zhvillim komunitar sot për të ardhmen. Rjeti shërbimeve mjedisore dhe programi Seniora ka në fokus të punës që të nxisin dhe të edukojnë komunitetet në zonat e implementimit, të mbrojnë mjedisin dhe të shprehin opinionin tek autoritetet përkatëse, lidhur me çdo sfidë mjedisore që ndikon tek ata, nëpërmjet organizimit, fuqizimit dhe veprimit të shoqërisë civile, nëpërmjet mbështetjes së nismave komunitare me burime që sjellin përmirësime të matshme dhe sigurimit të zbatimit të legjislacionit në fushën e menaxhimit të shërbimeve mjedisore. Ky aktivitet sot vjen në kuadër të një programi në të cilin është përfshirë qendra për zhvillim komunitar sot për të ardhmen. Ky program quhet Seniora. Është një program i ndarë në 4 rjete të cilat punojnë në fushën mjedisore dhe rjeti në cilin e bën pjesë është rjeti i shërbimeve mjedisore. Çfarë po bën ky rjet është monitorojë shërbimet e ofruara nga pushteti lokal dhe qendror deri diku në lidhje me shërbimet mjedisore. Ndërsa funksioni jonë në qytetin e Durrësit ka qenë monitorimi i punës së disa nga ndërmarjet e pushtetit lokal në varësi të bashkisë Durrës në lidhje me ato që ato ofrojnë, me shërbimet që ato ofrojnë. Kjo është faza e tretë e implementimit të projektit. Në dy fazat e para është bërë një monitorim i ofrimit të këtyre shërbimeve dhe kanë dalë problematikat kryesore që shfaq qyteti. Ndërsa në këtë fazë, nga rezultatet e bëra në dy fazat e para, ne po monitorojmë ujin e pijshëm dhe sistemin e kanalizimeve për qytetin. Lidhur me shërbimin e ujit të pijshëm dhe kanalizimeve, nga programi Seniora dhe qendra për zhvillim komunitar sot për të ardhmen, janë bërë 100 anketime në 5 njësi vendore. Ky anketim është bërë paralelisht me një anketim të kryer me shoqërinë që ofrojnë furnizimin me ujë të banorëve për të bërë krahasimin me opinionin qytetar. Rjeti i shërbimeve mjedisore ka bërë një vlerësim të pikpamjes të qytetarëve mbi shërbimin me ujë dhe kanalizime në 5 rrethe të Shqipërisë.